Και είναι φτιάχνει προκοινογραφή, προγεσίδε προκοινογραφή βοτρόρε, όμως θα δώσουμε την παρμπά και κοινογραφία σκεπτάρε. Κοινογραφία, όσο με μην το θέμει κύριε Μάια, στις καθόν εστέτη κύριε μας, εδώ στα Ζαν Μητρή, θα στο τραγίμι η φιγούρα με Ελβίζε, πόρ, ούν το θόμια με τέπρα σε ώστε ενεργία άντρες. Όνο Σιπρί, καντό εκούντα. Ne film shqiptar nuk lejohet fantazia, me qenë se në kohën e monizmit dominonte censura dhe autocensura. Filmi ishte brenda një kornize ideologjike, ku përfshihej domethënë lufta e klasave, vija e partisë në radhë të parë, dhe kineasti ishte i shtrënguar të punonte brenda kësaj kornize një realitet i cili duhesh ilustruar, që të mos tregosh të kamufloj e vërteta dhe ato detaje sa që edhe vetë ata që shikonin nuk e besonin atë realitet. Gjithashtu e rëndësishme veçantë ishte figura e sekretarit parë partisë i cili zgjidhte në mënyrë si me shkopin magjik situatat ato pseudo konflikte që trajtoheshin me një naivizëm që edhe vetë krijuesi nuk e besonte dhe që vuante për ato lloj krimtarie. Me gjitha të bënda asaj censurë dhe ato censurë u krijuan dhe filma që si do qoftë përbërin një dëshmi për kohën, për realitetin e asaj kohë, pavarësisht nga anët qesharake dhe komiko-tragike, ato sidhin një të vërtet, me gjithse të ilustruar diku apo dhe të zvetënuar. Kjo ideologi në filmin shqiptar ishte kapte një evolim nga viti në vit dhe arriti një crescendo ku u bën deri në 14 filma në vit, të cilat ishin, si më thënë, propagandim i partisë në fuqi dhe vetë kine asët që ushin si leva ndimse të partisë. Pra krimtaria e vërtet artistike e Mirfield ishte e dorës së tretë. Me ndryshim me këtë kinemaja botërore nuk mund të thua se ka qarë me leksi, ka pas krizat e saj, ka pasur zhvillimet, ka pasur ecurin e saj, progresin e saj, regresin e saj, por në vëndet e lindjes gjithmonë është ndeshur me kineastët janë ndeshur me censurën dhe autocensurën, cila ishte karakteristike për këtë vënde. Kurse në Perëndim, ndodhte kundëta, aty ishte liria e individit, kineasti vërtet shpenzonte një energji për të realizuar një ëndër, përsëri për të larguar një realiteti dhe për të dhënë ato gjëra që njerëzit nuk mund të arrinin në realitet, por që ndjenin kënaqësi duke parë filmin, fillonin të ëndronin. Kështu regjisorët të mëdhenj të kinematografisë si David Griffithi apo kineastë të videove të mëtejshme si Elia Kazan, Derike Scorsese, Martin Scorsese apo ke Spielbergu e quen kinografi në ato maja të pa arriqme dhe ku ëndra bëhet realitet. Janë këto filma të cilat i kanë dhënë kinografisë, sidomos kinografisë amerikane, po asaj botërore, por amerikane kryesisht, dhe më thënë rolin e pa, rolin primar në zhvillimin kinografik botëror për larshmin e temave, anën e theksuar profesionale, zgjidhjet e pasura figurative deri në një erdhoj ekstremiteti në zgjidhjet figurative, sidomos në efektet speciale që kanë arritur. Sot në kinema nuk ka asnjë gjë që asnjë sujet apo subjekt që të mund të mos realizohet nëpërmjet të efekteve speciale, si në filmat të ndryshme që kemi parë, sidomos me filmat e Spielbergut, Lucasit e të tjerë.